Kur është fjala për basketbolin shqiptar, skuadra e të utës, djemë të detit, vazhdojnë të tregojnë se din të jenë vetëm kampion. Këtë e kanë të shmuar edhe njëherë me ndeshjen e së djeles, tek kanë poshtur në finale kam basket për kampionatin shqiptar. Dursa këtë krenaria e qytetit, pasi u kualifikua me tiranën, arritën në suksesin e tyre në ndeshjen që u shvillua në ambjentet e palestrës dhe mitraj goga në flakë. Bregdetarët fituan me rezultatin 82-74 dhe ngritën lartë trofeu në kupës. Teuta uta vazhdojnë të triumfoj duke fituar trofe të rëndësishme në kampionatin e basketbolit shqiptar për meshkuj duke u renditur gjithmonë në krye. Me prezencë të drejtuesve të ekipit, presidentit, lojtarët kanë ngritur lartë kupër në fitores. Kjo fitore e rallës është përshëndetur gjerësish në rjetet sociale nga figurat të rëndësishme të qytetit, por dhe sportashës të cilët e mbështesi në qëto hapë skuadrën e tyre të zemrës, që ditë jetë vetëm kampione.